përshëndetje shikues të nderuar, jeni me mua Flori Kamberin, ndërsa në vazhdim do të ndiqni një intervistë të zhvilluar konkretisht për rastin Monstra. Është viti i 9 që kjo lëndë ndodhet në gjykim, ndërsa akoma nuk është zbuluar e vërteta për rastin e fesfisht në afërsi të liçenit të Smilkovcës. Për këtë rast akuzohen 6 persona, të cilët fillimisht nga gjykata penale u dënuan me burg të prietshëm. Ky vendim u vërtetua edhe nga gjykata apelit, por më pas gjykata supreme ktheu lëndën në rigjykim për shkak të paraqitjes së dëshmive të reja, konkretisht bisedave të përgjuara që i kishte PSP-ja. Për këtë rast dhe veprën terrorizëm të akuzuar janë Haki Aziri, Fezi Aziri, Sami Luta, Alir Demiri, Afrim Ismailovic dhe Agim Ismailovic. Në vazhdim do të bisedojmë me avokatin mbrojtës të këtij rasti në Serra Ufis dhe njërin nga familjarët e të akuzuarve, Bedri Ajdarin. Ne si palë mbrojtëse, po edhe të akuzuarit mu të them një lëshimi të kënaqër se si zhvillohet kjo seancë. Ne këtë duhet them që provat shkojnë në favor tonë. Është ma e dukshme dhe mund të konstatohet që punohet me të vërtetë sa edhe kam thënë për një montim klasik të rastit që është prej fillimit të këtij rastit. Prej praktikisht vetë 13 prilit 2013 të tje në kontinuitet janë bërë të montime. Në kohën e fundit jemi duke u marrur dhe ende nuk i kemi krye me montimi që u bëmë me dheun të lokalitetit të Smilkovës edhe ati të Vrazhivirit. Si bas dëshmi që i dhan ekspertja Nikolovska dhe Antic, që do të ta mbuloje ekspertizën e kësaj praktikës, të shpëtoje prej padis penale, që nuk pat sukses, por bile dhe ajo do të ketë një padi penale, para që jemi një dëshmi të reshme, është evidente, kurse ekspertja par Nikolovska për falsifikim. Falsifikim e është natë që në deklaratët dhe asaj para gjykatës, para se vje ekspertja tjetër, këta mbuloje spjegimin e asaj, e vetë konstatoj që nuk ka pas një farë ekspertize përveç komparativit me metodën e Maselit, dhe kjo punë është e qartë. Vetë pranoj para gjykatës në pyetje tona, po mandej edhe të prokuroris, që e din se qka ka ba me atë falsifikim, se qfar pasoja ka ndodhë, e praktikisht vetë ta deklaroj që ajo i ka shtue momentit që në ekspertiz që ka elemente dhe jenë të detektuar elementat e dheut, si që jenë themi kalciumet e minerale dhe elemente tjera. Dhe më dhe nuk ka pas asë një farë analize të elementeve të dheut, asë të lokalitetit të Vrazhivirit, asë të lokalitetit të Smilkovës, për është i përdoru vetëm metodi i komparimit. Këtë punë e konstaton edhe grupi punuos për 19 ekspert, më dhe që edhe një elaborim, që praktikisht nuk është bërë asë një metod që të detektohet materiali i dheut, por praktikisht vetë metodi që përmende e Maselit, komparimi. Ekspertja Nikolovska e pranoj para gjykatës, që i ka shtue, njërë bile tha që jo me iniciativën e vetë, por me diku tjetër, por mandi u diktue që do në edhe të mbroje personin që i ka rrua. Si mbas meje, mbas i këtë ras për fillime dhe për sillim, mendoj që ki urdhë, ashtu të them, ka qenë prej ish Ministresës të Punëve të Brendshme, që ju i kujtohet që deklaroj që e din se kush janë veprusit, para se të shkohet të edukatë si ketuas, para me dënë e tha që janë zan veprusit të këti deliktit, me dënë të pa kapë. Ne me këtë dëshmi shtes të zonjës Antic, që vetë gjykata e propozoj, praktikish tash edhe konstatuan që nuk ka pas asë një farë analize me mikroskop, me skenim, dhe këtë punë e detektuam basi vetë ekspertit dytë, në dhe praktikisht të njëtat lista, apo të dhanurat me kinëse skenim, që i dhe praktikisht kur dëshmoj dhe vetë ekspertja Nikolovska dhe në pitjen time sa janë të rastit, të njëtët, ajo e pranoj që nuk janë të rastit, po vetëm e tregon se si një farë shablonit se si punohet me mikroskopin, që në atë kohë jemi sigurët edhe dëshmi të tregonat, për nuk është i shfryzuar dhe nuk ka pas bile dhe person, ekspert që ka punua me atje dhe që ka ditë punua, që e konstatën e vetë edhe grupi. Ajo vetë tha që këta nuk kanë lidhjet bënë me rastin, që na i dhatë listat, kurse ekspertit ditë, zonë Antic, duke deshtan buloje ekspertizën e kësaj të falsifikuar,
Fa e pranoj që bas 8 vjetë të gjithë para mendoni që e kanë nëshkryt të grafat e lisa se për nga është i marrë dheu, që është kundër ligjit. Nuk mund të asgja në dhe një farë analize, si e thot ajo, që themi që nuk është ekspertis, nësi vetë e tha që kanë ba analiza jo ekspertis, dhe bile jo si eksperte, po vetëm që ka përdor skenimin dhe mikroskopin, praktikisht e pranoj që e në të njëtët lista të mikroskopit, kinëse që na i dha erën e parë eksperti Nikolosk, me këtë praktikisht e pranoj që ka punuar si mbas instrukcionit të Nikolovskës, që dhe ishë pranë kësaj duke dëshmuar, duke i supluar për të gjëra, dhe praktikisht u pranua dhe u konstatua puna që punuat për një dokument, kinëse skenim, të një dheu se nuk e dim se pre nga ka qenë, por vetëm që tashma janë shtuë edhe lokalitetin në grafat që s'ka qenë atër, kur janë kinëse të përdoru, që është edhe një fas tjetër i ri, i bërë, dhe mendoj se më në fund të di ekspertën me të vërtet dhe të përgjigjën se si shi bion praktikë seansa, hinë edhe ma fillë në krim. Ne të ashtë sigurisht këtë të propozem edhe një ekspert të grupit punuos, që ka konstatua që nuk është përdora asë një metod shtes, atë duhet edhe dhije se cilët metoda përdora, janë bile cekur në këtë, praktikisht punohet për Maja Skenderovskan, që është në këtë dëmi për këtë analizë, që dhe në dëshmojë dhe dhe të asigurim këtë punë që më edhe është e sigur që punohet për një motiv dhe falsifikim. Në qëfar të e që është dëshmi për procesin në gjithësot? Kjo është dëshmia kruciale, dëshmia e parë më e rëndësishme e prokurorisë, nuk më abitë dhe reagimi i prokurores, që do në të ambulojë e rastin dhe ti absolvojë nga përgjegjësia, se praktikisht e humën të në rastin dhe sigurisht e din që mund të ketë do një përgjegjësi, ashtu të them. Nuk më ta kuptojmë se prokuroria nuk është nga ana e të drejtësisë praktikisht, kur vetë prokuroria, kur dha dëshmin eksperti Nikolovska, vetë reagojë dhe tha që me këtë që ka shtuat diçka që nuk duhet, diçka që ka improvizuar, pa do një analizë që ka pa vepër penale. Është e qarë që do të gjukate, por edhe prokuroria të ambrojnë këtë, të absolvejnë për përgjegjësisë këtë eksperti, që nuk do të kenë, jam i sigur, sukses, pas jo është flagrante puna, dhe me të vërtet jam i habitu si prokuroria që të anë këtë kohë, pre kur e ka marë prokuroria speciale tashmës prokurorin në regullë, që që në të anë kohën e duhet kretë së bashkë këtë agjenë vërtetën, tashmë atë tratoj, si më të themë, lirisht në fund, duke, është e qartë, më të ka konstatit, duke pas dëshirë këta mbuloj përgjegjësinë e eksperteve. Atë reagim e kishu në seancën e fundit, bile pa dë një provë që ti absolve nga përgjegjësia, duke thanërë që është i përdorë ki mikroskopi s'kini. Qëtë punë edhe me qartë, të në kohën, eksperti antë që ju si lidhjë me përsohet, flitë për datën që ja ka përcjell si datë vetë ekspertja Nikolovska, flitë për 14 prill 2012. Në vetë falsifikim, në listën e kishin datë për 20 prill. Të thëmë që është evidente, edhe është konstatuar që në 14 me të vërtet e ka ba vetë pranoj ekspertja Nikolovska atë ekspertisë, për është më thënë e qarë që është bë praktikisht me 20 shumë ma vonë për kur e ka dhënë ekspertizën e vetë. Këtë të thote që edhe me këtë gabimin e datave, më thënë dhe në dhije që është bë falsifikim. Falsifikim i randë, praktikisht kretë provat lidhen me këtë veturën, që asë njërë edhe asë kush se ka pa në vendin e njërës edhe asë që ka mund tjetë në vendin e njërës, nuk e lidhe asë gjë, asë një dëshmitarë, për kundrazi dëshmive që shuan shumë veturat dhe identifikojnë veturat. Askush asë që e ka pa dhe këtu djeshen me këtë analizkin se të dheu të lidhin që ka qenë në vendin e njares, që të bënë si të vetë prokurori janë kujtohet në gjukatën e apelit, të prej këtë, kësaj lande mund të konstatua që vetë gjukata ka marë mozaike disa raste dhe ka bënë një prava, ashtu që mund mbaja. Uj, duhet të vetë prokuroria është unë jam i sigur dhe me thënë mund të konstatuaj që këtu nuk ka dhe prova dhe vetë gjykimi i supremes, i gjyqi suprem, e tërgohë praktikisht edhe urnon se qka duhet tash të analizohen si prova. Për kundrazi urnimit të gjykatës supreme, në nga në prokuroris, kem shumë i dëshpërua me të vretet, kishim prova që asë që kanë qenë në urnimin e supremes, për kishim prova si disa dëshmi që nuk kanë lidhje me rastin, dëshmi që janë komentet të disa personave politik apo
personat e njoftur që kanë komentuar për rastin, një diçka konkret që ka të lidhet me rastin. Edhe tash, që është një ironi dhe një paradoks, vetë prokuroria na ngut ne me provat, duke na kritikuar që kinëse prolongojmë këtë lantë, që me dëvërtet është që sharake, basi ju vetë si mi dy me dini që 8 vjetë e gjisë, asë një prej avokatve, asë një prej të akuzuarve, edhe kur janë në liri, nuk ka munguar, që është një raritet me dëvërtet në kësi lantë, dhe më thonë të këti profilit. Jam i sigur që në fund të do tjetë edhe akgjykimi i bile dhe i gradës parë, se mendoj që trupi gjyqësor është objektiv, dhe mendoj që do tjetë si mbas urdimit të gjykatës penale, që të më thënë obligon dhe gjykatën, dhe që do të konstatohet që punohet për rast ku nuk ka prova, dhe këto që nuk mund tjenë persona që kanë bërë këtë delikt. Dhe rëzikë e banë, ju nga prismë e në familjarë, se është një të procent dhe atyrat Nëse shkojmë si pas kronologjisë, dhe me thanë mund të vrejmë shumë gjëra për të cilat ne vazhdimisht i kime theksuar në përmediume, i kime paracitë, aqë sa kemi mund dhe aqë sa kemi ditë, normal. Janë disa gjana të cilat e sabotojnë mundësin tonë për mbrojtje të sukseshme. Duke pas parasysh gjithësori i kohës regjimit të vëmëros kanë qenë të gjithë lojtar të tefterit të Jankulovskës, me thanë ato asë që e kanë paramendu se do të vijë deri të kjo shkallë ku jemi sot në këtë fazë. Prej ku ka fillu montimi si që potencoj edhe zotni avokati, dhe me thanë fillimi i montimit del 2 orë pas ngjarjes, prapë si që e thonë ato, po me vetë nga tresën e tyre, ne mund të detektojmë këtë punë, sepse 2 orë, praktikisht 2 orë, për para, kanë qenë në avantaj, dhe në atë vakum, gjithë shka është montu. E me thamë, e kemi dëshmitarin, i cili paraqitet nga vendi i punës, ku ka qenë sigurim, tek mediumi juaj, shtëpia e mediumit tuaj, i cili e merë vesh për mes radiolidhjeve që kanë frekuencën e Ministrisë Punëve të Brendshme. Në atë frekuencë, a e kupton se ka një vrasje të 5 fisht të kliqenis Milkovës, bile e din se e vetura u përket disa Macedonasve, dhe me thamë, a i njeri i cili e ka përhap këtë lajmë ka qenë në vend të ngjarjes. 2 orë pastaj, gjindet një tjetër i cili zyrtarisht do të paraqes në atë qendrën për informim dhe komandim. Mrenda asaj kohe, nuk ka dëshmitar, dhe me thamë. Sigurisht, është edhe e mundur që vetura Opel Omega të ketë kalu nga i vend dhe të ketë shku në Vrazhivir, për të cilën nuk kemi asnjë dëshmi dhe asnjë dëshmitar që i lidh këto të akuzuar. Fill ditën e nesërme, pas disa orëve, gjindet vetura e cila është e dishuar se është e implikuar në rast, si është e mundur. Akoma nuk e kemi as motivin, as njerëzit të cilët janë të dishuar, me njëherë vetura. Për mes kësaj veture, lidhet i gjithë grupis, kinëse këto të akuzuar janë kryerësit e veprasë. Analizat që i kanë bërë ekspertët, në thojza ekspert, të cilët nuk kanë pas as licencë në atë kohë, por ashtu si që në paraqiten jo ekspert kur vinë të sqarohen, jo ekspert që e ka bërë ekspertizën me numra të cilët si pas çdo dokumenti, se cili dokument zyrtar duhet ketë numër identifikimi, me thonë, është paraqit një dokument që nuk e ka nënshkru ajo e cile e ka bë ekspertizën, po e ka nënshkru dikush tjetër me paramendim se do të ketë mbules. Për atë thash, ato nuk e kanë ditë se do të vinë në këtë fazë kur një nga një, do të pyesi pala mbrojtës, do me thonë, avokatët mbrojtës, do të pyesin për ato dokumente, kush i ka bë ekspertizën, ku janë të regjistruara, ku janë të shënuara. Dhe nga kjo piknisje, ato fillimin e montimit e bëjnë me veturën dhe me dheon.
kohën e fundit na paraqitet eksperte e forenzikës, e cila është eksperte e kimisë, por nuk është eksperte e gjeodezisë. Edhe vazhdimisht e potecon që të jetë që ta bëj me dije, që të lënë një farë shtegu për të ikë pastaj përgjegjësisë, thotë unë nuk jam eksperte e dheut. Atëherë, përse keni ardhur? Ju keni dhënë një lloj as ekspertizio, një lloj shkrimi keni dhënë se keni bën ekspertizën e dheut. A mund në pyetjen që i bën parashtron avokati Zotni Raufi, thotë ndigjo, vazhdimisht e potencon, pra po thonë që ta ketë si adut mbrojtës këtë fjali, unë nuk jam eksperte e dheut, dhe është e mundur që atë grimcën që e ka kinëse e ka bë ekspertizë, thotë mund të jetë nga ndonjë vegetacion, pa mund të bëjmë përse dyti ne këtë analizë, thotë jo se mund të ketë hum vetit, veçorit, karakteristikat, me të cilët mund të zbulojmë ne e përse diti a është ekspertiza valida ajo. Data 14, e kemi raportin, dhe me thënë, proces verbalin e kemi këtu, ku është edhe e shënuar, por e kemi edhe incizimin audio-video. Ekspertja thot, unë e kam bë me datë 14 prill 2012. Ja, ku e kam të shënuar në tefterin tim. E shiqon tefterin, po 14. Në kërkesën për ta shiquar atë dokument, zoti Raufi, ajo thot, po urdhno. Edhe pse ditën, ose me 25-9, zonja Nikolovska, eksperte në Thojza, thot, unë këto dokumente i ka marrë vetëm për ilustrim, se si duket një dokument i cili ka kalu përmes skanerit ose përmes kësaj tjetërës, përmes aparatit ose përmes maselit. Thot, a mund t'i shohim? Jo, nuk t'i japun këto. Këto janë të mijat, unë i ka marrë vetëm si monster. Mirë. Në seancën tjetër, pastaj thot, jo, ato kishin qenë originalet. Edhe këto janë originalet. Kur e kërkoj zoti Naseri, tha, a mund të mi jepni ato dokumente t'i shiqoj? Me habi e pyeti zonja Antic, zotin Raufi, pse ti a merr vesh nga këto dokumente? A kupton ti gjë? Tha, po, kuptoj edhe bilat, shumë kuptoj. Po si i kupton? E mori zotin Raufi, nuk i shiqoj fotografit, po e shiqoj datën dhe numër, a ka numër ai dokument, në të cilën thirën ato si eksperte dhe si dëshmitar. Paramendo, di dëshmitar janë, dhe ulen bashk, edhe këshilohen kur të thot, për cilën datë të thot, edhe pse disa herë u atërhoqi vretjen edhe zotni avokat, edhe gjykatësi, i cili i pranon, dy dëshmitare i pranon për të sqaruar. Kur e pa dokumentin zotni avokati, tha, më falni, edhe një herë i bërë pyetje, cilën datë keni të regjistruar në tefter? 14 prill 2012. Tha, po ky dokument është i 20 prill 2012. A mund të shiqoj, prape mori ajo dhe tha, prit të shiqoj, e shiqoj 20. E po, po, ki duhet jetë valid, kjo datë duhet jetë ajo që duhet të jetë. Mirë, dakord. Edhe diçka tha, mua më kanë thirë se nuk kam qenë në orarë të punës dhe nuk ka qenë ditë pune, ka qenë ditë e shtunë. Nëse e marrim ne, e kthehemi prapa, kalendarin e 14 prillit 2012, me 14 prill 2012 del se është dita shtunë, ndërsa me 20 prill nuk është e shtunë. Që dhe do më të thotë, se këtu është bë manipulimi, ndoshta me 14 prill e ka bë ekspertizën dhe nuk i ka dal ajo si që ka dëshiru, po me 20 prill diçka tjetër kanë vunë në aparat dhe e kanë dzirë atë që kanë dëshiru. Nisur prej kësaj, ka shumë elemente për të cilat ne dyshojmë dhe po e zbërthejmë, në realitet unë jam vetëm si familjar në procesin gjithësor, pa të drejt të fjallës, pa të drejt për reagim për pos mediumeve që më japin hapsirë për të sqaruar. Këtu, avokatët mbrojtës e zbërthejnë montimin e lëndës, fillimin e montimit deri në fund. Kjo është vetëm një pjesë ku mund të vërtetojmë dhe është e vërtetuar se është bë manipulim. Po të shkojmë në ekspertizën e gjojave, e përgjimeve,
në ekspertizën e çdo lloj materie që duhet, domethënë, ta kenë parasysh ato edhe prokuroria, edhe palamëmbrojtëse, asgjë nuk na japin dokumente ose materiale, prova materiale me të cilat mund të qëndroj aktakuza. Sipas meje, unë nuk jam jurist, por që 8 vjet e gjysë i mësova disa gjëra, se si mund të qëndroj kjo aktakuz ende pas gjitha këtyre zbulimeve. Nëse mund në fundi, pasi që të tretuat të fundi që ka të sa mangësi për të ekspertisë, po në fundi që është montuar. Nëse të një përrejtë tjera, në kështë të për të procesi, kërtime tjera, dëshmive tjera? Absolutisht. Ne përmendëm vetëm këtë ekspertizë, po komplet tërë ekspertizat e dubioze, por edhe të falsifikuar. Pse e them këtë punë? Ne jemi të hendikepuar në këtë rast, pasi punohet kjo lartë punohet me ligjin e vjetër për procedurën penale, ku avokati nuk ka drejtë që të bëjë ekspertizën objektive, për ekspertit që e zgjedhë vetë, për kundërshtim ligjit të ri që e mëson, dhe që është shumë në favor të akuzuarit. Por si mbas ligjit të vjetër për procedurën penale, kjo edhe punohet për fat të keq, kjo lart, ne nuk e kemi atë drejtë edhe të bëjmë ekspertiza tona, private, apo prej shpive të ekspertëve të njohur, eminent që janë, mirë edhe botëror. Dhe të pavarur. Dhe të pavarur, se vetë fakti që Ministria e Punës Brendshme e bën ekspertizat, i bën tërë ekspertizat, Ministria e Punës Mbreshme që jep atë padim penale, do të thotë që këtu e kemi me automatizëm atë subjektivitet, nuk mund të jetë objektiv ekspertiza atij që të akuzon. Nuk e ka, ne kemi një plan tjetër, me dhe tash këto ekspertiza që ban që ranë në ujë kretë, bëhet fjallë vetë për ekspertizën e dhëtë, për edhe balistika është katastrofë, është dubioze dhe e qarkja, punë e gëzhojës 21, edhe këtu s'ka s'qarim, vetë prokuroria nuk ka, për nuk kanë edhe këto ekspertë s'qarim, se si u gjithë, bas 3 ditëve, me 7 netin, vetëm një gëzhoj, a nuk është gjithë ditën e 14 kërë janë gjithë kretë tjera, ditën e 13, parë. është dubioze se është e qarë që është deshë për arsitot, një lanë tjetër, që ka një prapavi dhe ka qenë një mëntim flagrant, edhe, po është të grasishëm si mëntimi i dheut, edhe këtë për do të ndëshmojmë. Nuk besim me këto të balistikës, tu, por ne do t'jemi të detyruar t'i propozojmë, mendoj që në këto kontradikcione që deri tash kemi arrit, që ka mundësi vetë gjykatëse, pa marë parasysh që punohet me ligjin e vjetër, mundet që thirret do një ekspert të pavarur prej do një shpisë eminente, ose praktikisht me dëshmit e këtyne antarve ke mund duken objektiv të grupit të ekspertëve, mendoj që edhe këtu mund sqarohet se ku ka qenë ato falsifikime mëntimet e provave. Shaluar të rrethana të dyshimta, për e pëse e thejnë e thashtë mundi procesit të një tamë, po një fakush me tamë të jetë të rritë, mund shaluar të ka, po... Sigurisht, nuk mund të kuptoj si ashtu trupi gjysor i mundësoj prokurorisë. Një dini që provat fillon me propozimin e prokurorisë, si mbas ligjet është prioritet, por mund të themi se mbi 35-40 seansa para mendoni, i jep dëshmi prokuroria. Ne fillon me 2-3 seansa, fillon nga kritikojnë pëse japim dëshmi edhe këtë ndërprejma me dëshmi që ta bënë të fundit. Kjo vetë të rgonë, që vetë prokuroria, nuk them për trupin gjikësor, që nuk dënë ma edhe provat ne ti sigurem dhe ti prezentojmë, që më zdale këtë mëntim që është ma i qartë. Nuk mund të kuptisht që si prokuroria ka kunder, vetë prokurori, bile i fundi ki ishë prokurori Bubeski, tha që me këtë duen të prolongën vetë seansën avokatët palambrosit dhe të akuzuarit, që është një punë me të vërtet e pa kuptueshme. Ne s'kishim mas 2-3 seansët e ditash me prova tona, dhe bile trupi gjisorë 80% është e nga i refuzua, pre prova e ki propozojmë. Por në edhe të tjetë do të insistoj me prova, në ta refuzon e është një mundësia jonë të këtë është këmë devolutivit është të apelja për të supremja, dhe me ndoj që edhe kratë të refuzimit të prova e tonë, këtë të arrimë suksesin që përpozim edhe prova tjera që kanë me rastë. Bile ndoshta në fund, ndoshta bile dhe propozim edhe ekspertë ndërkomtarë, pa marë parasysh kë dhe të refuzohet, basi punohet me
ligjin e vjetër, por ai që përdoret ligji I vjetër për procedurën penale nuk është edhe pengesë, vetë trupi gjyqësor mund bëhet. Nuk do të jetë precedent që ka ndodhur sikur me ligjin e vjetër që në kësi situatë kur me të vërtetë janë një kontradiktivi I madh, me të vërtetë duhet sigurohet një ekspertizë me ekspertë të pavarur. Ju e përmendët se a ka tjetër moment ku mund të thuhet se lënda është mëntu. Nuk na izini për të madhe nëse diçka harrojmë ose na mungon se janë vite të tëra, dekadë, po bëhet një dekadë dhe është e natyrshme që mos mund të na kujtohen të gjitha gjërat. Një element kryesor me të cilën mbahet ende akt akuza gjallë është edhe dëshmitari I koduar, I cili u mundu të gënjej vazhdimisht dhe t'i pranohet, normalisht se po të mos I pranohet, atëherë nuk do të ekzistonte edhe akt akuza, nuk do të qëndronte. E akuzojnë Almir Derplaninin, fillimisht. I doli se nuk është e sakt, njeriu nuk është këtu prezent fizikisht dhe nuk është e mundur të ketë qenë prezent fizikisht në atë moment, pasi ka qenë në një shtet tjetër dhe dëshmi të forta se ai ka qenë jashtë dhe në vend ku nuk mund të del prej ati vendi që të jetë prezent fizikisht në vendin e ngjarjes. Në vend të Almirit, e vun të shkretin Agim Ismailovic, Agim Ismailin. E gjetën edhe një tjetër, për të cilën u vërtetu se nuk I ka pas flok të gjata dhe nuk ka pas në ftyrë ndo një far fleke apo ndo një far belegu, me të cilën do të ngjante si njeri I cili ka qenë fizikisht në atë vend, mirë po, ende vazhdon të qëndroj. Nuk u lejua të këto që propozoj pala mbrojtëse, nuk u lejua të shkojmë në vend të ngjarjes të bëhet rekonstruimi I mirë fillt, se si ka ndodhë, ku ka qenë dëshmitari I koduar, ku ka qenë, sepse dihet, ai vend është shkatru. Nuk e ka shkatru, as pala mbrojtëse, as avokati, as nuk e kanë ndryshuar konfiguracionin e terenit, këto të akuzuar, por vetë shteti I asaj kohë, shteti përfshin policinë, prokurorinë edhe të gjithë ato të cilët e kanë leju, më thamë. Edhe vetë trupi gjikues thotë se çfarë të dalim atje kur vendi është I ndryshuar. Pse është vendi I ndryshuar dhe I asfaltuar shumë pak metra vetëm te vendi I ngjarjes? Nuk është as makandej as mandej. A e dini pse? Për të fshehë gjurmët. Kur e kemi kërkuar vazhdimisht veturën me të cilën I lidh momenti I parë I cili I lidh për akt akuzë, kur e kemi kërkuar në më herët, nuk është vetura askund, po është dërgu në një vend ku do të shkatërohen provat materiale. Dhe nuk ka shanca teorike të zbuloj kush e di çfarë eksperti të vi dhe të vërtetoj se kjo është e falsifikume. Qëllimisht I kanë zhduk provat materiale, qëllimisht I kanë zhduk gëzhojat, I kanë përzi dhe sot nuk mund t'i gjesh. Qëllimisht dheu për të cilën ka kërku pala mbrojtëse, a mund të bëjmë edhe një ekspertizë nga ato prova materiale që I posedoni? Jo, nuk ka fare pak, nuk ka, nuk e di ku janë, e kështu me radhë. E po atëherë këto nuk kanë pas mundësi ti menjanojnë këto prova materiale, këto pala akuzuese edhe të akuzuarit. Nuk kanë pas, nuk u kanë punu kamerat e sigurimit, se si ka shku vetura prej ati vendin në atë vend, nuk u kanë funksionu. Pikërisht ato ditë, nuk u kanë funksionu stenogramet e radiolidhjeve të Ministrisë e Punëve të Mbrendshme, para me ndohë. Nuk në qendrën për një informim dhe komandim, për një vrasje të tilë, i cili rast bëri që shtetit të luhatet, a do të qëndroj, a nuk do të qëndroj si shtet, nuk ka incizimet të tila me të cilat do të zbulohet kush e ka paraqit në qendrën për komandim, cili person, kush ka qeni pari, kush e ka paraqit veturën, kush e ka shoqru veturën, kush e ka siguru, kush e ka marrë nga parkingu I Ministrisë të Punëve të Brendshme për ta qu deri në Miladinovci, tek një
parking i cili është bashkë për zhdukjen e veturave dhe të provave materiale. Të gjitha këto punë nuk i kanë bën këto të akuzuar. I kanë bën ato të cilat e kanë montu rastin dhe e kanë pas aminin e shefave të tyre. A e konstaton që ka pa birë me emën e bjemri fotografit i pa më ato kadrat dhe tëtë fotografi u kujtohet. A e tje shef kinë se Almir dhe planin, ma ndë e ndronë të klarat, atë për agimin që është Almiri, që jo që nuk gjajnë, për s'ka lidhje me fizionomit njëni me tjetrin, bile dhe të punë e mjekrës, thot që ka mjekrën e verë, të kuqe, për vetë agimis me ujë, që është edhe në forë të qapit, që vetë ju si gazetare keni pa shumë merë. A kimi li dini kësë mulitetet për njaja, më thënë, 2-4 persona dhe kini identifikon, janë të reshëm, dhe këmë të mire të asisi, kjo të shmi, dhe për atë të kishë pëse ne dhe propozuam rekonstruimin. Jo, vetëm që kemi qefë të fali kështë qëtitimi në për shmit kohë, por kjo është edhe urdhë dhe gjyëgjë suprem, duhet që gjukatat punoj si mbas të dhuri. Është një punë e qartë në juridikën. Por mendoj që pojenta jone e Palas Mbrojtës është që teritash e s'ka pasë rekonstruim në kohën e hetimit, si mas bëjgjët e vjetërish, që ka si këtuës, në praktikisht nuk ishën e rekonstruim, ne vetëm dollën në vendin e njares, me aq ishë prezent edhe të shmitari kontuar. Qëllimi jonë që edhe njërë dvijeki të shmitari qëlluar, mas që është në kretë deklaratat i dalon njëna për tjetërës, duhet vjetë që të asqeroja një definitive, nga cilë alërësi, këndë ka pa, ku janë edhe njërë të përsëritje. Unë mendoj që vetë momenti që dhije që do të përzije shumë keqë të ashpunën, më erën e 5, 6, 10 vjenë, është momenti që nuk e pranuan këto të gjykatës penale që të bëhet rikustrim. Por ne do të insistojmë për rikustrim, dhe mendoj që më në fund edhe që do të dakordohen, që mos përdorim instrumente tjera juridike që ne si Palë Mbrojtës nuk duhemi në këtë momenti dhe të shfrizim. Se kemi edhe ne, instrumente këtë i përdorim shumë edhe atë, që të bindim trupin gjysor, se punohet për një rast sensitiv, për jetat e parët kishtë të dënuarët pa fashën, me tromë nëndjeqare, dhe është pa tjetër këtë dilet në rekonstruim, pa marë përësisht një me qëllim është ndrua konfigurimi, edhe punë e analizës të dheut, ne jemi të pregatitur edhe do të përbëzën, do të marim përësëri, pa marë përësisht këtë dhe në kikimit e vetura në brenda, që edhe s'ka pas bilesin bas me jasë, dhe atje, dhe të marim 2-3 vendet lokalitetis Mirkosë dhe dheut, do të marrin të vrajshivirit, do t'i që me një analizë, t'i që në analizë për e partë të skenderi, që në cilët elemente e kanë dalë atër me falsifikime në Nikolovskë dhe Tantiqit, dhe cilët dhe dalën sot. Unë me dhe këtë do t'a pranoje, gjukatë të këtë punë, po mos e pranoje, do të tha që më do praktikisht edhe në këtë bërën brojtjen. Më dhe pa dashur të kritikojnë për të që ka punë të procesit? Presë dhe jam i sigur që të blironë si që u liruan në fillim, si dira miu, të të liruan në dekretit të pafashon, ju dini ki rasi filloj, filloj me 25 me 30 akuzuar, gra, gjishe, të mbilur, pa mandin të kom pas një vjetit edhe sa mi lutën, nuk e di dhe pas kush sot edhe prokurori, jam i sigur që nuk e dim se, kjo prokurori, nuk e dim se ish prokurori e ka akuzuar, këtë punë jam i sigur që është ashtu, dhe mendoj që kredet liruan, për e kësa e këta akuze, dhe bile mendoj që do të vjetë dita që do të dje se praktikisht kush është ai autori i montimit dhe bile dhe kush janë veprusit e këtij deliktit. Asgjë nuk më habit mu nëse ndodhin gjëra të ndryshme, dhe më thamë. Realiteti është se ose prokuroria duhet të tërhiqet, që mos të ketë akt akuz, ose trupi gjikues të ndërpres këtë akt akuz me vendim gjyqësor. Mirë po, nëse nuk e bëjnë këtë, vetëm do të na vonojnë, vetëm do të na i prolongojnë kohën
që e kemi humë që 9 vite edhe më të tjetë të shkoj, se nuk ka zgjidhje tjetër përpos asaj të drejtësis e cila është zbulu se është montim klasik si që është bënë në shumë raste, jo vetëm në këtë raste, edhe në raste më pas edhe për para këti raste që ishë janë bënë montimet. Por, nuk, akoma nuk ka njerëz zotrin që do të pranojnë si që e kanë pranu disa sërbë se kanë bënë masakër në Kosovë. Edhe këtu, duhet të dalë një njeri i cili do tjetë i foqishëm edhe dhe ta gëlltit atë të kolegëve të tyre që e kanë bërë këtë montim dhe të ta pranojnë se është bërë një shkelje ndaj, unë po thomë, ndaj shqiptarve. Jo vetëm ndaj këtyre të akuzuarve, por fillimi, starti, atë natë që është bë vrasja, kanë dalë dhe kanë thamë se shqiptarët e kanë bë. Shqiptarët e kanë bë. Ato nuk kanë pas problem me mu, me ju, me këtë, me atë. Me disa persona kanë pas problem me gjithë shqiptarët. Edhe montimi është bë kundrejt gjithë shqiptarëve, jo vetëm të këtyre të akuzuarve. Prandaj, apeloj që prokuroria të tërhiqet ose trupi gjikues të bie vendim, sepse këtu është kush kujtja hedhë, dhe më thënë përgjegjësinë. Nuk do të merë kërkush përgjegjësinë. Prokuroria thotë, unë i kam dokumentat këtu, unë vazhdoj dhe qëndroj pas akt akuzës, trupi gjikues thotë, po kjo akuzonë, nuk e di, në realitet nuk e di, por nëse është e kundërta e lirimit të këtyre nga akt akuza, atëherë vetëm do të në zgjasin edhe disa vite, apo nuk e di se sa do të zgjatë, por përfundimin e ka me lirimin e këtyre të akuzuarve. Faleminderit edhe juve për interesin dhe për sensibilizimin e rastit që nga fillimi deri më sot.